sekondë. Ja të presim në kolektivitet, më flasim dhe. Sa është numri të plagosur dhe a ka të vdekur? Janë gjithsejt 17 policë dhe 20 civil të plagosur nga këto që qënë aktualisht plagosur, dy janë rëndë, janë me dëmtime të kokës, me masturonet të shtozuar. Në kanarë të këne dy të vdekur, janë me plaga armëzjari, normal, exact do të lojnë armës dhe dojë përsektuar mjekësia ligjore, ne kemi të gojnë mjekësia ligjore për përsektuar distancën edhe. Këto janë plaga armëzjari, po nga vrimat e hyres mund të orientojë si një armë kalibrit vogël, por përfundimisht atë do japë vëdhë mjekësia ligjore, konfirmisht. Janë të dyat të toraksit. Në gjënë të rëndë, sa persona ndodhen? Aktualisht, mendoj që janë ty. Janë të dy me dëmtime të truajt. Janë nga uniformat të policisë, apo janë civil? Janë civil. Këta të vdekurit, a ka një identitet, a keni identifikuar? Ka identitet, është nga Gjirokastra me origjinë, nuk e di ku banon, që e Ziver Vejzi, është datëlinja 68, nësa tjetë ishtë i pa identifikuar. Alo? Njërë ishtë 68 vjetë, tjetë duket 50-52 vjetë, nuk jetë. Dëmë janë vrarë me armë zjarri, të dy? Dëmë janë viktima me armë zjarri. Njëze, jo, civilit janë me godinë me gurë, ndësa tre vete janë të plagosur, po me plak të leta me armë zjarri, janë tangente. E, sili barel, me sili barel. Qakaj? Beturina të e mutinë, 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 mutinë. Kërlepsha kurven, klishat e moti tjepu votën se të bëjnë gropën, shtonë beturina. Po ti tonë. Keni gjithë më talë me këtë popëll, ju më keni vesh një uniforme, një këshkot 8 vjeqare, që bëna, që që keni bëmë. Një gjendje jashtë zakonisht të rëndë është një masakër e vërtet, plotësisht e pa përligjur, e pa justifikueshme, e pa tolerueshme për Shqipërinë e vitit 2011. Unë erdha këtu për të parë të plagosurit, po erdha për të parë edhe djalin në një miku tim, Alex Nika, i cili 35 vjeqar, i cili po dy lufton me vdekjen, djali vetëm me 4 motra, paqësor, absolutisht paqësor, njeh gjithë lezhë. Thjesht i është përgjigjur një thirrje, një apeli, për të kërkuar zgjidhje politike, duke besuar se e drejta e tubimit, e drejta e kërkesave për zgjidhje politike është një gjë plotësisht e siguruar tashmë në Shqipërinë, anëtare vendi NATO-s, është goditur në mënyrë makabre me snajper në kokë. E pa zhvet dhe nuk mund ta mohoj kush më, është goditur nga prapa në kokë me snajper. Në këtë moment shumë dramatik. Pikëspari dëshiroj të bëj një apel që të ndalohet dhuna. Dëshiroj të bëj një apel që të gjithë ata zyrtarë që kanë ende koshiencën e detyrës, përfshirë ata administrisë shëndetësisë, por edhe presidentin dhe të tjerë, të vinë këtu dhe të marrin masa për shpëtu jetë të tjera që po ikin, të organizojnë qoftë edhe dërgimin jashtë vendit, të disave që po dy luftojnë me vdekin, këtu mjekët po bëjnë qmosë, i gjithë personelit duke se është shumë i angazhuar, por po vdesin njerëz nga mungesa edhe e mundësive, për të dhënë ndihmë. Dhe askush nuk është këtu, a thua se këta nuk janë shtetas shqiptarë, a thua se këta janë kundërshtarët që duheshin eliminuar, dhe kjo është e të mërshme të mendoj. E dyta, urgjentisht, duhet të dalë përgjësia nga i pari të ki fundit i atyre që kanë ushtruar dhunë me armë dhe që kanë përdorë snajperet për të ekzekutuar jetë njërzore. Kriminella! Kriminella!
janë 10 të plagosur dhe 3 të vrarë të vdekur deri në këtë moment. Masakra më e madhe që është bërë në historinë e Shqipërisë. Vetëm një band mund të bëjë masakra të tilla ndaj popullit. I them shqiptarëve, gjithë në këmbë. Të gjithë në këmbë për të ruajtur lirinë, dinjitetin dhe për të respektuar të vrarët që do ta shikoni se do janë dëshmorë të lirisë shqiptare. Është e tmerrshme, një masakër nga të katër anët, me si hajdut, kanë qelluar me snajpera, kanë qelluar me çdo mjet. Nesër të tërë në këmbë. Kjo është thirrja ime, kush më dëgjon në funerale të gjithë, të respektojnë të vdekurit, mund të ketë akoma të tjerë. Kjo është një luftë e madhe, e rëndë, dhe ne do ta fitojmë patjetër sepse është jeta vdekje për lirinë e shqiptarëve, për lirinë e Shqipërisë, për të gjithë. Masakër të tillë garantoj nuk ka ndonjë ndonjëherë në historinë e Shqipërisë. Zoti Ngjela, si ishte gjendja e plagosurve? Gjendja e plagosurve është duke vdekur një tjetër, nuk e di për tjerët. Plagosurët kanë qenë shumë. Nuk e di se si do përfundojnë. Jo, të shkitole, dhe?